Kristian Prenga ka reaguar ashpër ndaj pretendimeve se përballja e tij me Anthony Joshua ishte e manipuluar pasi u mposht nga britaniku me nokaut. Të shtunën në Arabinë Saudite, boksieri shqiptar i befasoi të gjithë duke rrëzuar dy herë britanikun në raundin e parë, duke rrezikuar të prishte planet për një superpërballje të shumëpritur mes Joshuas dhe bashkëkombësit të tij, Tyson Furyt. Megjithatë në raundin e dytë, ritmi i Prengës ndryshoi. Ai u duk më i kujdesshëm dhe, para përfundimit të raundit, pësoi një nokaut nga ish-kampioni britanik i peshave të rënda. Paraqitja e ndryshme e boksierit kuqezi mes dy raundeve, bëri që shumë tifozë të ngrinin dyshime, duke pretenduar se dueli mund të ishte i paracaktuar. Por Prenga i ka kundërshtuar fuqishëm këto akuza. Ai reagoi edhe ndaj komentit të moderatorit të talkSPORT, Simon Jordanit, i cili nuk e akuzoi drejtpërdrejt ndeshjen si të trukuar, por tha se diçka nuk ishte në rregull. Çfarë mendoj për komentet e Simon Jordanit? Janë krejtësisht të pavërteta dhe të papërgjegjshme. Anthony Joshua dhe unë kemi integritet dhe nuk do të përfshiheshim kurrë në diçka të tillë, deklaroi Prenga për SVA Casino. Prenga shpjegoi se ndryshimi i ritmit në raundin e dytë ishte një vendim taktik, pasi kishte nevojë të rikuperonte energjitë. Ndjeva se duhet të ruaja energjinë dhe të merrja frymë më mirë, mendova ta nisja më ngadalë raundin e dytë dhe të riktheja fuqinë time. Fatkeqësisht nuk funksionoi dhe ai ritëm i ulët i dha mundësinë Joshuas të merrte kontrollin e duelit, deklaroi 35 vjeçari. Shpjegimi i Prengës përputhet edhe me këshillat që mori nga ekipi i tij pas raundit të parë, ku i kërkuan të mos nxitonte në raundin e dytë të përballjes. Prenga zbuloi gjithashtu se një sëmundje gjatë fazës përgatitore mund të ketë ndikuar në performancën e tij ndaj Joshuas. Çfarë mësova nga kjo përvojë? Duhet të shmang sëmundjet gjatë kampit stërvitor, sepse humbja e ditëve të përgatitjes dhe e punës për kondicionin ndihet shumë në ring, sidomos pas raundit të parë, u shpreh boksieri shqiptar. Fitorja e vështirë e Joshuas ndaj Prengës ka mbajtur gjallë mundësinë e superduelit me Tyson Furyn. Ky i fundit fitoi ndaj 46 vjeçarit polak Mariusz Wach në një përballje të zhvilluar në Tajlandë. Deri para javës së fundit, përballja Joshua-Fury përflitej se mund të zhvillohej në stadiumin Wembley në Londër gjatë muajit nëntor, ndërsa tani Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë përmendur si një tjetër mundësi për vendin e zhvillimit. Duke folur për duelin e mundshëm mes dy ish-kampionëve të botës, Prenga tha, Është e vështirë të parashikosh këto gjëra, mendoj se të dy janë luftëtarë të fortë dhe cilësorë, por besoj se Joshua e nokauton Furyn. Në fund, Prenga nuk e fsheh dëshirën për një përballje me Furyn. Do të luftoja me Furyn në çdo moment. Ai foli shumë para ndeshjes sime me Joshuan. Do të më pëlqente t'i tregoja fuqinë time shqiptare në ring, kurdo që ai të jetë ready, përfundoi boksieri shqiptar. Anthony Joshua kaloi një provë të vështirë ndaj Kristian Prengës, por trajneri i tij, Jegor Golub, beson se kjo përvojë ishte një mësim i rëndësishëm për sfidat e ardhshme. Joshua u vëzua brenda 20 sekondave të para dhe u vu nën presion të madh në raundin e parë, përpara se të rikthehej dhe ta mbyllte duelin me nokaut në raundin e dytë. Golub pranoi se momentet pas rrëzimit ishin ndër më të vështirat për të. Pashë orën dhe kishin mbetur 2 minuta e 36 sekonda. Ishin ndoshta 2 minutat e gjysmë më të gjata të jetës sime. Trajneri theksoi karakterin e Joshuas. Ai u përmblodh, tregoi karakter dhe përballoi stuhinë. Një kampion nuk përcaktohet nga gabimet, por nga mënyra se si reagon ndaj tyre. Duke iu referuar sfidës së mundshme me Tyson Furyn, Golub paralajmëroi. Përpara nesh është një peshk shumë i madh që nuk fal asnjë gabim, por as Anthony nuk fal asnjë gabim. Sipas tij, fuqia e Joshuas mbetet një armë e jashtëzakonshme. Fuqia në duart e tij është e pabesueshme dhe çdo ditë punojmë që kjo armë të jetë sa më e mprehtë. Me një përballje të mundshme ndaj Furyt në horizont, Joshua duhet të tregojë më shumë përqendrim, pasi një gabim i vetëm mund të ndryshojë gjithçka. Kristian Prenga e vendosi Shqipërinë në qendër të vëmendjes së botës së boksit. Boksieri shqiptar u përball me Anthony Joshua, ndërsa në raundin e parë pati edhe dy knockdown nga ana e tij. Më pas në të dytin erdhi fitorja e Joshuas me nokaut. Sot është një tjetër boksier shqiptar, që kërkon të vendoset në ring përballë Joshuas, bëhet fjalë për Roberto Bakajn, i cili bën thirrje publike. Le ta bëjmë realitet, ju garantoj ju se miliona tifozë shqiptarë dhe tifozë të panumër të boksit në mbarë botën do ta mbështesin këtë event. Të gjithë janë jashtëzakonisht të entuziazmuar dhe mezi po e presin këtë përballje. Energjia dhe mbështetja ndërkombëtare do të jenë të jashtëzakonshme. Le t'u japim njerëzve atë që duan, shkruan Bakaj. Boksieri shqiptar ka 16 përballje si profesionist, të gjitha janë fituar me nokaut nga ana e tij. Kristian Prenga ishte shumë afër që të shkruante njërën prej befasisë më të mëdha në historinë e boksit në përballjen e së shtunës mbrëma ndaj Anthony Joshuas. Ish-kampioni i botës në peshat e rënda, Joshua, pritej lehtësisht të triumfonte ndaj Prengës në duelin e zhvilluar në Jeddah Superdome të Arabisë Saudite. Megjithatë, Prenga nuk e kishte lexuar një skenar të tillë. 35 vjeçari, i cili hyri në këtë sfidë me bilanc 20 me 1 dhe me të gjitha 20 fitoret e tij të arritura me nokaut, doli fuqishëm që në start dhe e befasoi kundërshtarin në raundin e parë. Boksieri shqiptar regjistroi dy rrëzime ndaj rivalit të tij gjatë minutave të para, duke dominuar plotësisht zhvillimet në ring. Një fitore surprizë dukej shumë pranë, por shpresat e Prengës për t'u larguar nga Arabia Saudite me triumfin më të madh të karrierës u shuan në raundin e dytë kur Joshua e rrëzoi me një goditje të fuqishme me të djathtën. Prenga nuk arriti të rikuperohej në kohë dhe Joshua u shpall fitues i takimit. Pas meçit, Joshua e vlerësoi Prengën në intervistën e tij. Ai tha, "Është djalë i fortë dhe mendoj se Edi tani dëshiron ta nënshkruaj atë." Ndërkohë, Prenga u pa tepër i mërzitur teksa po largohej nga arena. Janë publikuar pamje prekëse të 35 vjeçarit i cili u pa me lot në sy teksa pozonte për fotografi pas humbjes së tij. Anthony Joshua i dha fund mungesës 7 mujore nga boksi profesionist me një fitore me nokaut në raundin e dytë ndaj boksierit shqiptar Christian Prenga në Jeddah Superdome të Arabisë Saudite. Ishte ndeshja e parë e britanikut që nga fitorja ndaj Jake Paul në dhjetor të vitit kaluar, si dhe rikthimi i tij në ring pas aksidentit me makinë në Nigeri, ku humbën jetën dy miq të tij të ngushtë. Përveç interesimit për rikthimin e Joshuas dhe mundësinë e një dueli të shumëpritur me Tyson Furyn, shumë vëmendje ka marrë edhe shuma e parave që përfituan dy boksierët. Edhe pse asnjëra palë nuk ka konfirmuar zyrtarisht pagesat, disa media raportojnë se fondi total i ndeshjes ishte rreth 5.7 milion euro. Sipas këtyre raportimeve, Joshua përfitoi rreth 4.6 milion euro, ndërsa Christian Prenga arkëtoi afërsisht 1.1 milion euro, pagesa më e madhe e karrierës së tij. Promotori amerikan Lou DiBella deklaroi se Prenga është plotësisht i vetëdijshëm për rëndësinë e kësaj mundësie financiare. Ai e di se ka kapur jackpotin, edhe një e dhjeta e kësaj pagese do të ishte më shumë se gjithçka që ka fituar gjatë gjithë karrierës së tij, u shpreh DiBella. Ndërkohë promotori Eddie Hearn ka konfirmuar se kjo përballje ishte pjesë e marrëveshjes që do t'i hapë rrugën Joshuas drejt duelit me Tyson Furyn, i cili pritet të zhvillohet më vonë këtë vit. Sipas raportimeve, ai duel mund të sjellë fitimet më të mëdha të karrierës së Joshuas, me pagesa që mund të arrijnë në shifra nëntëshifrore, falë investimeve të mëdha nga Arabia Saudite. Për krahasim, ndeshja e Joshuas ndaj Jake Paul në dhjetor, thuhet se gjeneroi një fond total prej 159 deri në 172 milion euro, ndërsa pjesa e britanikut u vlerësua në rreth 77 milion euro. Edhe duelet e tij ndaj Oleksandr Usyk, Andy Ruiz Jr. dhe Vladimir Klitschkos i kanë sjellë fitime me 8 e 9 shifra, duke e bërë Joshuan një nga boksierët më të paguar në historinë e peshave të rënda. Për Christian Prengën, pavarësisht humbjes me nokaut, kjo pagesë përfaqëson një moment historik në karrierën e tij dhe një përfitim financiar që tejkalon çdo fitim të mëparshëm në ring. Ndeshja e së shtunës mbrëma mes Anthony Joshuas dhe Christian Prengës ka nxitur akuza për kurdisje, pasi ish-pronari i Crystal Palace dhe komentatori Talk Sport Simon Jordan hodhi dyshime mbi mënyrën se si u zhvillua dueli. Përballja në peshat e rënda konsiderohej nga shumë kush si një test i lehtë për Joshuan përpara duelit të planifikuar me rivalin e tij të kahershëm, Tyson Fury, më vonë gjatë këtij viti. Megjithatë, vetëm pak sekonda pas fillimit të ndeshjes, Joshua u gjend në vështirësi të mëdha, pasi u rrëzua në tapet nga një goditje e djathtë i Prengës. Britaniku u ngrit në këmbë, por dukej qartë se ishte pranë një humbjeje që mund t'i jepte fund karrierës së tij në ring. Megjithatë, ajo që ndodhi në raundin e dytë ngriti shumë pikëpyetje. Prenga nuk vazhdoi me të njëjtin ritëm agresiv dhe i dha mundësi Joshuas të rikuperohej. Pak çaste më vonë, ish-kampioni i botës goditi me një të djathtë të fuqishme, duke e nokautuar shqiptarin dhe duke siguruar fitoren. Pas ndeshjes, Simon Jordan publikoi një reagim në rrjetet sociale ku ngriti dyshime për zhvillimin e duelit. Nuk e besoj atë ndeshje të Anthony Joshuas. U rrëzua dy herë dhe më pas papritur mori kontrollin e ritmit në raundin e dytë. Si është e mundur? Prenga ishte krejtësisht ndryshe në raundin e dytë. Diçka nuk duket në rregull. Gjithçka ishte projektuar për të gjeneruar sa më shumë para, shkroi Jordan. Sipas statistikave zyrtare të CompuBox, Prenga hodhi vetëm 17 goditje në raundin e dytë, duke realizuar vetëm tri prej tyre. Në raundin e parë ai kishte tentuar 46 goditje dhe kishte goditur në objektiv 13 herë. Megjithatë, pavarësisht rënies së dukshme të ritmit të Prengës, nuk ka asnjë provë që mbështet pretendimet se ndeshja ishte e kurdisur. Edhe në rrjetet sociale pati reagime të shumta nga tifozët, disa prej të cilëve u pajtuan me teorinë e Jordanit. Duhet të jetë ndeshja më e dukshme e kurdisur ndonjëherë. Prenga e rrëzon Joshuan dy herë në raundin e parë, pastaj del në të dytin dhe pothuajse nuk godet fare, e kurdisur. Një tjetër komentoi, A i tha dikush Prengës pas raundit të parë të humbiste ndeshjen? Në raundin e dytë nuk goditi pothuajse asnjë goditje, e kurdisur. Një tifoz tjetër shtoi, Ka diçka shumë të dyshimtë këtu, po e dominonte Joshuan, pastaj në raundin e dytë dukej sikur nuk donte më të luftonte, shumë e dyshimtë. Deri tani, as Anthony Joshua, as Christian Prenga dhe as organizatorët e duelit nuk kanë reaguar ndaj këtyre pretendimeve. Boksieri shqiptar Christian Prenga ka kërkuar falje te tifozët shqiptarë pas humbjes që pësoi nga Anthony Joshua. Britaniku e nokautua shqiptarin në raundin e dytë, pavarësisht që ky i fundit e nisi për mrekulli, duke e rrëzuar dy herë në raundin e parë. Prenga ka reaguar për herë të parë duke thënë se ishte plani i Zotit që fitoi Joshua dhe njëkohësisht shfrytëzoi rastin për të kërkuar falje tek shqiptarët. Urime për të. Nuk ishte mbrëmja ime, ishte plani i Zotit që ai të fitonte. Unë jam me të. Çfarë ai thotë, unë jam mirë. Mendova se mund ta bëja të njëjtën gjë edhe në raundin tjetër, por nuk ndodhi. Kisha vetëm 10% të tifozëve, por nëse do të ndodhte në Europë, ju premtoj se do të ishin 90% më shumë. Ajo që mund të them është më falni të gjithë, nuk ju bëra krenar, por herës tjetër, shtoi ai. Ndërkohë, Joshua së shpejti do të përballet me Tyson Furyn. Boksieri Anthony Joshua ka treguar klas të madh duke e mbajtur flamurin shqiptar pas triumfit ndaj Christian Prengës. Britaniku e nokautoi shqiptarin në raundin e dytë, pavarësisht se boksieri jonë e nisi për mrekulli për ta rrëzuar pas vetëm 30 sekondave në raundin e parë. Megjithatë, me disa goditje të forta në raundin e dytë, Joshua s'i dha asnjë shans Prengës për t'u ngritur dhe vazhduar luftën. Sidoqoftë, menjëherë pas triumfit, Joshua kërkoi që ta festonte me flamurin shqiptar para tifozëve të tij. Ndërkohë, ai edhe përgëzoi Prengën për luftën e mirë, duke shtuar se do të ketë një të ardhme të mirë. E falenderoj Prengën për luftën e mirë, do të thotë shumë për Prengën dhe kampin e tij, do të thotë shumë për mua. Prenga është djalë i fortë, ka një të ardhme të ndritur, është i fortë dhe më ka dhënë një test të mirë, por këtë që bëra unë e bëjnë kampionët, u shpreh ai pas meçit. Joshua gjithashtu konfirmoi se meçi i radhës do të jetë i shumëpritur ndaj ish-kampionit të botës së peshave të rënda, Tyson Fury. Anthony Joshua realizoi një rikthim dramatik dhe spektakolar në ring, duke mposhtur me nokaut në raundin e dytë Christian Prengën në duelin kryesor të mbrëmjes në Jeddah të Arabisë Saudite. Ndeshja nisi në mënyrën më të papritur të mundshme. Vetëm pak sekonda pas gongut hapës, Prenga goditi Joshuan me një uppercut të fuqishëm, duke e rrëzuar britanikun në dysheme. Joshua u ngrit, por gjatë pjesës së mbetur të raundit dukej i paqëndrueshëm, madje u lëkund edhe në fund të raundit, duke krijuar përshtypjen se boksieri shqiptar kishte kontrollin e plotë të meçit. Ishte një nga fillimet më të vështira në karrierën e Joshuas dhe një moment që habiti publikun në arenë dhe komentatorët britanikë. Megjithatë, në raundin e dytë, Joshua ndryshoi tërësisht ritmin e përballjes. Ai filloi të përdorte më mirë grushtin për të fituar distancën, ndërsa kombinimet me të djathtën filluan të gjenin objektivin. Ndërsa Prenga u tërhoq dhe humbi iniciativën që kishte ndërtuar në raundin e parë, Joshua fitoi besim me çdo goditje të pastër. Me rreth 40 sekonda të mbetura në raundin e dytë, Joshua shpërtheu me një seri goditjesh të fuqishme që e dërguan Prengën në tapet. Boksieri nga Mirdita nuk arriti të ngrihet brenda numërimit të gjyqtarit dhe ndeshja u ndërpre me fitore me nokaut teknik për Anthony Joshua.